Morea, çka duhet me ditë fëmijët për herë të parë kur janë me një qen? Duhet me marrë naj bukë, edhe duhet veç me ja qit dorën qështu, edhe ai tani kur e han bukën, kadal kadale, tani ai e vren që na jena të mirë edhe tani ai ja nis mu ja nis mu ba shok shoqe ose shoqe. Nëse kish me fol Noa, ça mendon se kish mujt me thonë diçka? Kish mujt me thonë me lujt me mu. Okej. Edhe me ja bukë. Mm, kur jena te buka, ça, men, ça i pëlqen mas shumti Noas? Cila, a i pëlqen naj ushqim i veçantë, a i pëlqen naj shpërblim, naj treat? Po i pëlqen treat, snacks. E pash pak ma herët, se s'u nalke tu hongër snacks. Nëse Noa kish me qenë një superhero, cili mendon që kish me qenë emri mas shumti që kish përshtat? Super Dog. Super Dog? Po. Bravo. Edhe unë po menoj njëjtë. Super Noah the Dog. Po. Super Dog Noah. Morea, a po më tregon uh, kur ti ishe qentë në rrugë? Ça bën ti si fëmi? Nëse kam një ujë afër, mm -hmm. unë veç e qes te dora, ajo pin uji, për unë përgjithësi edhe i du qentë, s'kam frikë.